Kryetari i Bashkimit të Sindikateve të Pavarura të Kosovës, Haxhi Arifi, këto komente i ka bërë në tryezën nacionale me temën sistemi dhe politikat tatimore, ekonomia jo formale dhe korrupsioni në Kosovë, duke shtuar se më shumë se 50% e popullsisë janë të papunë, por që nuk lajmërohen në institucionet për kaqse dhe shumica e tyre janë të rinjë. Pjesën më të madhe të fajit për këto rrjedha ai la në mungesë të organizimit sindikal në të gjithë të sektorët. Në sektorin jo formal, apo privat, këtu e kemi probleme. Pikrisht në implementimin e ligjit mbi organizimin sindikal. Po i vej theks tek bankat s'pari. Atje nuk lejohet në një mënyrë që ta kemi organizimin sindikal. Që është një sektor shumë i veçantë. Unë një sektor që e plët 15 vite i ka ja u ka pi gjakun me pamuk gjithë kësaj punëtorie, me kamata të larta, me kredina të ndryshme. Të pranishëm në këtë tryezë për këtë temë ishin edhe ekspertu nga rajoni dhe bashkimi Europian. Eksperti i bashkimit Europian Martin Hutzbau për të këtyër shpresën tek të rinjtë, tha se duhet një qasje më ndryshe. I regret. Për çka me vije keq në shumicën e vendeve evropiane është se shumica e spitaleve, bizneseve dhe industritë e shërbimeve nuk i ofrojnë të rinjeve mundësi për të bërë provoj. Nëse hap një gazetë dhe e sheh një konkurs për punë, thotë se duhet të kesh diplomë, por është shumë e rëndësishme të kesh edhe provoj. Si ta marrësh provojën kur të gjitha dyert i ketë mbyllura? Ju lutem Ministria e Punës hapni dyert dhe organizoni evente për marrjen e edukimit dhe provojës. Hapni biznese sepse shumica e studentëve mërziten me shkollën, por nuk do të thotë se ata nuk janë të mirë për të bërë punë tjera. Hëzbo tha se me një numër prej 25% të papunëve, nuk është e mundshme të bëhet një shoqëri funksionale dhe të mbështeten familjet e 2 milion njerëzve në vend, dhe se nëse janë 25% të papunë, i bie që 55% të tjerë nuk bëjnë asgjë.